Në organizimin e Qendrës për Kulturë dhe me mbështetjen e Ministrisë së Kulturës dhe Turizmit të Maqedonisë së Veriut dhe Komunës së Kërçovës, filloi edicioni 18 i Festivalit Ndërkombëtar Folklorik i Këngëve dhe Valleve Popullore Dr. Vladimir Polezhinovski. Ky manifestim tradicional kulturor, i cili për 2 net po mbahet në Qendrën e Kulturës në Kërçovë, duke mbledhur artistë e grupe folklorike nga vende të ndryshme të rajonit dhe Europës. Në festival marrin pjesë trupa artistike nga Shqipëria, Kosova, Mali, Zi, Turqia, Bullgaria, Bosnia dhe Hercegovina, Ukraina, Polonia, si dhe shoqëri kulturore artistike nga vendi. Në fjalën e tij përshëndetje gjatë hapjes së festivalit, drejtori i Qendrës së Kulturës në Kërçovë, Mazlam Osmani, theksoi rëndësinë e trashëgimisë kulturore dhe rolin e saj në parafrimin e popujve. Është një ditë e veçantë për mua, që sonte membër të Qendrës së Kulturës Folklorake në Kërçovë, që urojmë pjesëmarrjen në edicionin e 18 të Festivalit Ndërkombëtar Folklorik Dr. Vladimir Polezhinovski. Ky festival tashmë është kryer në një pikë takimi të rëndësishme kulturore, ku përmes këngës, valles dhe veshjeve tradicionale ndërtojnë ura miqësie, një kuptimi dhe bashkëpunimi ndërkulturor. Kjo ngjarje nuk është vetëm një festë e folklorit, por edhe një dëshmi e gjallë e vlerave tona shpirtërore dhe trashëgimisë që na bashkon për te kufive. Këtë vit kemi kënaqësinë të mirëpresim ansamble nga Shqipëria, Kosova, Turqia, Bullgaria, Ukraina, Polonia dhe natyrisht shumë grupe artistike nga vendi ynë, të cilat e bëjnë këtë festival vërtet ndërkombëtar dhe të pasur në përmbajtje. Dëshiroj të shpreh falënderim të posaçëm për Ministrinë e Kulturës dhe Turizmit, Komunën e Kërçovës dhe të gjitha sponsorët dhe partnerët tanë, të cilët me mbështetjen e tyre tregojnë se arti dhe kultura janë prioritet dhe krenari e përbashkët. Publiku i pranishëm pati mundësinë të shijojë një spektakël të pasur me muzikë dhe valle, kostume tradicionale që pasqyrojnë mozaikun kulturor të popujve të ndryshëm, duke sjellë një atmosferë festive në qytetin e Kërçovës.